Punëtorët biznes, unë nuk kam dëshirë të quaj oligark, por është një grup i caktuar njerëzish të cilët bashkëjetojnë me të në pushtet dhe në marrëdhënie ekonomike. Ai ka ndërtuar një perandori në kuptimin më të të fjalës, një perandori duke patur pushtetin politik në dispozicion, pushtetin ekonomik dhe një aleancë të fshehtë me krimin. Mjafton të analizojmë përgjimet e fundit që kanë sjellë shërbimet partnere, kanë konfirmuar me fjalë që qeveria e zotit Rama nuk është problemi që nuk po lufton krimin, po ajo tashmë është në mënyrë të konfirmuar dhe të vërtetuar, është në bashkëjetesë me krimin. Dhe duke vazhduar tek analiza për t'i dhënë përgjigje shqetësimit dhe pyetjes dhe shqetësimit tuaj, duke parë natyrën e pushtetit në cilën ai ka ndërtuar, është pothuajse e vështirë që ai të japë dorëheqjen përballë një proteste të tillë, pavarësisht nga pjesëmarrja. Arsyeja. Kur unë citova një fjalë që sot pushteti dhe krimi flirtojnë dhe ndajnë bashkë qoftë pushtetin ekonomik dhe politik, do të thotë një fjalë që Rama sot nuk e kontrollon pushtetin e tij totalisht. Po janë pikërisht ato që e ndihmuan në 2025-ën për të marrë 83 mandate, të cilët ja imponojnë vazhdimin e pushtetit për të shërbyer interesave të tyre që e sollën në pushtet. Kjo është problemi më madhor sot që ka protesta me qeverinë, për hir të vërtetës. Dhe kjo lloj në këtë lloj pozicioni që është sot në protesta dhe qeveria, ne shikojmë një fjalë që çdo ditë temperatura e përballjes sa po rritet. Kjo si protestë është një nga protestat më moderne. Jo vetëm në Shqipëri, sepse në Shqipëri është një risi për hir të vërtetës. Kjo për pjesëmarrjen, kjo për jetëgjatësinë, sepse po afrohemi rreth një muaj që protesta ka lindur edhe çdo ditë rritet. Pse është problem për qeverinë? Sepse ne thamë fjalë që sot qeveria dhe krimi janë bashkë. Po të shikosh protestën me kujdes, ajo nuk ka paruar asnjë incident. Dhe kur ka patur tentativa për provokime të cilat kanë qenë pa fund, qoftë nga njerëz të futur nga pushteti, pra protesta për hir të vërtetës ka treguar një model qytetarie, vendosmërie, kohezioni, edhe tashmë në fjalë në ditën e saj të 26 apo 27, ajo po fillon piqet edhe politikisht. Shikojmë tash se si qëndron pushteti përballë protestës. Ka angazhuar një makineri të jashtëzakonshme të propagandës. Analist brenda vendit dhe jashtë vendit. Mall të importuar apo dhe mall vendi, mallra të skaduara apo fytyra të reja të bërë me makiazh. Ka ofenduar dhe intimiduar element të caktuar të protestës, të cilët e kanë një qëllim të caktuar për ta provokuar, për ta ofenduar, që protesta të dalin jashtë modelit të saj. Brenda protestës ka një pjekuri të jashtëzakonshme për të kontrolluar emocionet. Kjo tregon që ato njerëz janë të vendosur në kërkesat e tyre. Ato i kanë shpalosur kërkesat e tyre në mënyrë shumë të hapur, të drejtë për drejtë, totalisht të realizueshme. Por këtu mungon vullneti i klasës politike, që sot drejtohet dhe menaxhohet nga kryeministri Edi Rama. Kjo është shqetësimi më madhor. Deri kur fjalë të dy palët do të ruajnë gjakftohtësinë, do të mundën të kontrollojnë emocionet pavarësisht nga provokimet e vazhdueshme të pushtetit. Ne kemi parë element që e kanë provokuar protestën, kanë ofenduar përfaqësues të protestës dhe kanë tentuar me çdo kusht të intimidojnë familjar dhe përfaqësues të asaj proteste. Por protesta për hir të vërtetës sa po vjen dhe rritet. Dhe ajo që unë ndjej një kënaqësi në këtë lloj bashkëbisedimi dhe po e deklaroj të hapur, protesta ka filluar të piqet politikisht. Pavarësisht me fjalë se aty kanë ka patur tentativa për t'i dhënë një devijim të caktuar protestës. Tashmë protestën nuk e kontrollon më Edi Rama. Në qoftë se në fillimet e saj Edi Rama ka qenë shumë interesuar që protesta të vazhdonte. Për të fituar kohë, për të tërhequr vëmendjen nga skandalet e qeverisjes, por ai nuk ia arriti dot, sepse ai shesh për hir të vërtetës tregon një mllef, një urrejtje të jashtëzakonshme. Në atë shesh nuk është më vetëm opozita. Nuk janë më vetëm njerëzit të cilët nuk kanë fare lidhje me pushtetin. Në atë shesh ke qytetarë që i përfaqësojnë të majtën, kanë familjarët e tyre në punë në pushtet. Dhe ato, pra, rinia ka guxuar të thyej atë të cilët ky kishte vendosur për thysë një gjendje gjumi prej 14 vjetësh. Kjo është gjithë, si të mund ty, ajo të cila nga dita në ditë po shkojnë drejt përplasjes të dy forcët. Qeveria në rastin konkret ka humbur çdo lloj qetësie. Nuk e kontrollon dot më as emocionet dhe as protestën. Tentuan ta provokojnë me heqjen e flamurit pranë ambasadës izraelite. Kjo është një akt shumë i rëndë, sepse ne e dim mirë, ne që jemi pjesë e protestës, ne kemi parë shërbimet e policisë, qoftë shërbimet civile, qoftë shërbimet me uniformë. Por për çdo organizim të protestës, policia bën instruktazhe. Dhe si ka mundësi në fjalë kur policia po identifikon pothuajse pjesën dërmuese të atyre që janë protestues, jo atyre që janë aktivë, se ato i kanë identifikuar, filtruar, tentuar për të shantazhuar, por dhe s'e kanë arritur. Por si ka mundësi ai drejtues policie, kur ka bërë një plan masash dhe një plan vendosje të trupës të policisë, kur i ka bërë instruktazhin e forcës të policisë, kur e ka ditë shumë mirë itinerarin e protestuesve, si ka mundësi ndodhi në hundën e policisë ajo hyrje dhe heqja e flamurit, pra këto janë provokime. Qartë. Është në vazhdim në provokime, në qoftë se mani mend, kur kemi biseduar në fillim fare bashkë, në fillim u akuzuan shërbimet greke. Pastaj kaloi nga konkurenca që do prodhonte pra një investim akoma i pa miratuar, i pa investuar, i pa realizuar, i pa ndërtuar dhe i pa i futur në eficiencë, do na krijonte probleme destabilitetit të turizmit në rajon. Fantazitë e Ramës bjerë në marrëzi. Pastaj akuzoi islamikët. Kur e pa që nuk i funksionoi, pastaj tha që mund të jenë shërbimet sllave, të cilat i përmend shumë pak, sepse ka një dashuri të jashtëzakonshme për Vučićin. Dhe pastaj tha mund të jenë dhe shërbimet ruse, ku nuk përjashtoi asnjë. Në ndëdhëm ka thonë që janë edhe njerëzit të Sorosit dhe njerëzit e Velisë, edhe sheshin e kontrollon opozita. Po, është e vërtetë. Sheshin e kontrollon qytetarët e zemëruar me pushtetin, qytetarët e zemëruar me modelin e qeverisë së Edi Ramës. Kjo është më se vërtetë. Pjesa dërmuese aty i përkasin opozitës. Por ne nuk po bëjmë ndarjet e ngjyrës të flamurit, sepse flamuri kuqezi është mbi të gjitha. Kjo është ajo që Rama nuk e kupton një fjalë se kush është kauza reale e atij sheshi. Zoti Stafa. Kauza reale e atij sheshi është sepse Shqipëria nuk është në shitje. Edhe një sekond, lutem, edhe një sekond. Sepse duhet përmend një moment që është shumë i rëndësishëm për dëgjuesit, për qytetarët, për protestuesit dhe për pushtetin. Pasi tentoi të ngarkoj jo shërbimet iraniane e tjere e tjere e tjere, tash në ka dhe protesta e të shtunës që kalojnë, që ishte një protestë nga më të jashtëzakonshme që mund të jenë realizuar në Shqipëri, një pjesëmarrje e jashtëzakonshme, tentoi në mënyrë të hapur të akuzoj qytetarët e Kosovës duke lidhur këtë akuzë me eksponent të UÇK-s. Këto e te kalojnë nivelin e një provokimi përballë pushtetit, protestuesve dhe asaj që është shumë më rëndësishme se pushteti dhe protesta. Pra Shqipëria është më e madhe se pushteti i Edi Ramës. Shqipëria është më e madhe se ajo kauza që kanë ato qytetarë që kanë mbyllur sheshet. Por për hir vërtetës, kauza reale e atyre qytetarëve është që Shqipëria nuk është në shitje. Unë kur kam shoqëruar statusin, kam vendosur edhe një foto. Foto me dy pistën në mes të sheshit. Por unë aty kam parë fëmijë, një vjeç, 2 vjeç apo 10 vjeç, të cilët kanë hedhur në krah flamurin kombëtar. Si mundesh dot ti kryeministri shqiptar t'i akuzosh këto njerëz për qytetarë, t'i akuzosh se janë po janë vënë në shërbim të shërbimeve të huaja dhe të tentosh pastaj të ngarkosh emocionalisht dhe politikisht për të krijuar një ndasi midis qytetarëve të Shqipërisë dhe qytetarëve të Kosovës. Duke përmendur, duke përdorur disa eksponentë apo aleanca të fshehta të opinionistëve apo të politikanëve kosovanë. Atëherë unë po deklaroj në mënyrë publike, nuk e përjashtoj mundësinë se mund të ketë patur një qytetar 2 apo 10 nga Kosova. Ajo protestë ka qenë një protestë puro shqiptare, sepse Shqipëria është në rrezik dhe Shqipëria, Shqipërinë pushteti i Edi Ramës e ka nxjerrur në shitje. Kjo është ajo që desha të mbyll dhe për të vazhduar te pyetja juaj. Pra, ajo protestë ka një kauzë mbi kauzat. Shqipëria është e shqiptarëve dhe Shqipëria nuk është në shitje. Familjet tona nuk janë shitje, fëmijët tanë nuk janë në shitje dhe Shqipëria i përket shqiptarëve. Si e keni parë, zoti Stafa, 5 pika të cilat janë paraqitur në protestë nga grupi organizator dhe pikërisht mbas këtyre 5 pikave ka pasur edhe sulme të drejtpërdrejta ndaj zotit Dritan Goxhaj? Atëherë, unë thash me fjalë që pushteti po bën çmos me fjalë që të intimidojë. Ato kanë tentuar të gjejnë për secilin nga ato pjesëmarrës, sidomos për folësit, të gjejnë edhe të kontrollojnë edhe për brezin e 3, të 4, të 5. Në qoftë se ato kanë patur një gjyshe që dikur ka bërë gabim gjyshe në lidhje martesore, ato do të tentojnë me çdo kusht t'ia gjejnë edhe të dashurin, edhe kohën ku e ka tradhtuar stërgjyshin. Sepse këto janë pjellë e një pushteti për hir që për hir të vërtetës nëpërmjet këtyre makinacioneve kanë mbajtur pushtetin. Por Rama duhet të kuptojë një gjë. Sot nuk e mban dot më pushtetin në këtë lloj forme, sepse ajo masë e stërmadhe, e cila nesër do të jetë po në të.